Ushtrim që mund të bëjmë këtu tek lumi është dhe lirimi i të gjithave traumave dhe bllokimeve. Për shembull, në këtë fletë mund të vejmë një qëllim të një traume ose një frike të ndryshme. Dhe uji merr gjithçka, sidomos kur është në rrjedhë. Atëherë e vejmë emrin në kjo fleta, për shembull, tani më doli frika e lidhjes. Njerëzit kanë frikë të lidhen me njëri tjetrin, sepse kanë patur frikë dhe janë plagosur nga nëna që ishte njeriu më i dashur në jetën e tyre. Por ne po vijmë dhe të lirojmë të gjitha këto bllokime. Atëherë, ver qëllimin, qëllimi është te kjo fleta po ve frikën e lidhjes, që të mos lëndohem. Sot e shikoj, mësova të lidhem me veten time dhe e liroj. Faleminderit. Dhe shikojeni derisa fleta të largohet. Me këtë ushtrim të thjeshtë mund ta provoni dhe do bëjmë shumë nga këto këtu në retritin, keni liruar këtë frikë. Ju dua shumë, ju falenderoj.